në mungesë të kryetares të këshillit kombëtar, zonjës Sakja, e cila ka marrë një pozicion në një prej institucioneve të rëndësishme të vendit ku kërkohet depolitizim. Kryesia e Partisë Demokratike më dha privilegjin që ta hapun këtë mbledhje të Këshillit Kombëtar, e cila është një mbledhje e rëndësishme në një kohë të vështirë, në një periudhë të vështirë që po kalon Partia Demokratike, që prej shtatorit të vitit 2021 ose më saktë themi që prej majit të vitit 2021, madhan këtë mundësi, së mbje mirë ta them po për arsye të moshës. Megjithse Mustaf Martini thot prit se si e vetëm ti, se ka edhe të tjerë që prej fillimit. Sekretariati që ka bërë regjistrimin e pjesëmarrjes ka zënë vend. Kam informacionin që kemi kuorumin e duhur për çeljen e punimeve. Pas një fjale time të shkurtër, sekretariati do të shpjegoj me detaje trupën politike të këshillit të sotëm kombëtar dhe kuorumin e tij në këtë mbledhje. Unë vetëm do t'i qel punimet e këtij këshilli në pamundësi tjetër statutore për ta drejtuar Këshillin Kombëtar, i cili është një institucion autonom i Partisë Demokratike, e drejton sipas statutit vetëm kryetari i Këshillit Kombëtar. Nuk mund ta drejtoj nëse do kishim as kryetari i partisë dhe as kusht tjetër. Do ta drejtoj një grup të cilin e ka propozuar kryesia e partisë dhe që në momentin pas shpjegimeve të sekretariatit, unë do t'ua propozoj në emër të kryesisë që ju ta miratoni si një grup që do monitoroj këtë mbledhje të Këshillit Kombëtar, vetëm këtë mbledhje të Këshillit Kombëtar. Në një mbledhje tjetër mund të kemi po këtë grup ose një grup tjetër që po Këshilli do ta miratoj. Sepse është e drejtë e këtij Këshilli ta përcaktojë individin apo grupin që mund të drejtoj mbledhjet e ti. Në sekretariat kanë zënë vend zotëri Taulan Zeneli, Indrit Sepa dhe Endri Hasa. Kolegë nderuar, ky Këshill Kombëtar buron nga votimet e kuvendit të 17 korrikut të vitit 2021. Dhe atë kohë është plotësuar me shumë emra ex officio, të cilët, si pas përcaktimeve të statutit, ju takonte të ishin pjesë e këtij këshilli. Sot, ka disa zhvillime, të cilat i dim të gjithë, dhe emrat ex officio do t'jenë ato që mbartin antërsin sot në këtë mbledhje si antar të Partisë Demokratike. Jam i sigurt se kur jemi votuar apo kur jemi thritur të bëhemi pjesë e Këshillit Kombëtar bazuar në këto kushtëzime statutore, por edhe sot, asnjë prej nesh nuk është caktuar nga Edi Rama, as nga pushteti,
është caktuar nga vullneti i demokratëve, i kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike dhe i përcaktimeve statutore. Ne kemi kaluar një periudhë të vështirë në këto dy vjet, por ka vetëm një gjë që duhet ta themi për të gjithë. Ta themi për demokratët, ta themi për kolegët tanë që sot, për një arsye ose një tjetër, me mendimin e lirë të tyre, janë ndarë ose kohë më parë, ose edhe këto ditë të fundit nga institucionet legale të Partisë Demokratike. Ne jemi pjesa legale e Partisë Demokratike. Nuk ka asnjë dyshim që ne jemi pjesa legale e Partisë Demokratike. Jemi pjesa që kemi mbajtur të njëjtën qëndrim për 33 vite rresht. Nuk e kemi dalë nga ana e Partisë Demokratike, as në përsallë hotelesh, as në për rezorte turistike, si që ka pasnorë dikur në të shkuarën, që të kryonin trupa politike me cilat sulmonin Partinë Demokratike dhe t'i mernin nga jashtë institucionet e Partisë Demokratike. Ne kemi qenë këtu dhe jemi këtu. Më vjen mirë që nuk patëm nevojë, se do t'ju kërkoja shumë ndjesë, pra ne do vonuam pak njerëz të janë në punë, kemi lënë një mbledhje këshilli për në orën 12 të ditës, që ka nuk është fort normale, por ka patur një arsyetim në kryesinë e Partisë Demokratike, sepse nëse nuk do të arrinim të plotësonim kuorumin në këtë mbledhje të parë, ne do të detyronim, do të dëshojmë, bazuar në përcaktimet statutore, të kishim një mbledhje të dytë këshillit kombëtar, e cila asdo kishte nevojë për kuorum, detyrim për kuorum. Për fatë mirë, ndryshe edhe nga shumë lutje që i ka ndrejtuar Zotit dhe demokratëve, arritëm të kemi kuorumi që në këtë mbledhje të parë. Të gjithëve atyre që ne vazhdojmë të konsiderojmë pjesën tonë, kemi udhëtu bashkë për 33 vite. Këtu është Partia Demokratike. Nuk mund të flasim sot për pakica dhe shumica, sepse pakica dhe shumicat janë si çështja puna e ndëve komunikuese, pak ta lëvizësh ekuilibrin dhe ju dini që u i lëvizet. Por ne kemi qenë këtu, s'kemi dalë asnjë ditë nga institucionet legale të kësaj partie, jemi pjesa legale e Partisë Demokratike dhe kryesia tregon se jemi në shumicë, Këshilli Kombëtar tregon se jemi në shumicë. Në institucione të pa krijuara sot, në institucione të dalë, si që thash dhe njerë, nga kuvendi i 17 korrikut të vitit 2021. Ne jemi partia legale, ne nuk jemi partia e vullës. Gabim kanë bërë kolegët, miqtarë, që na e kanë ngjitur këtë stigmë. Dhe ata që nëpër media dhe gjithandej e përdorin Partia e Vulës si një fjalor rrugë. Nuk është fjalori institucional ky. Ne nuk jemi Partia e Vulës, ne jemi Partia Demokratike e logos dhe e emrit të dhjetorit të 90-s. Madje, po të duan, të shtoj edhe një gjë. Jemi pjesa legale e kësaj partie me të njëjtin vizion të dhjetorit 90-s edhe sot në qershorin e 2023-shit. Partia që studentët, punojës të Tiranës, inteligencë e Tiranës, fillim dhe pastaj gjithë vendit, e krijuar duke thritur e duam Shqipërinë si Europa dhe si Amerika. Pra, jemi edhe fryma euroatlantike e kësaj partie. Mund të flisja shumë, por më kanë heqë të drejtës nga thënë, vetëm do të qelësh,
të tjerët do flasin më shumë. Kështu që unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Nëse ka në një koleg apo kolege që vërtet nuk e ka vënë emrin atje tek lista, të mos largohet pa vënë emrin. Nëse në një tjetër mund të na bashkohet gjatë këtyre orëve të mbledhjeve, është i lutur të regjistroj dhe gjithçka siç do ta dëgjoni këtu në këtë sallë dhe siç do ta bëjmë publike për këdo, është e qartë se kush janë emrat që përbëjnë Këshillin Kombëtar dhe kush janë ata që janë prezent në këtë mbledhje, që të heqim çdo hije dyshimi se po përpiqemi të manipulojmë. Ju kërkojmë ndjes, veçanërisht atyre që vazhdojnë të punojnë në bazën e Partisë Demokratike dhe sot janë këtu, dhe disa mira të tjerëve që janë atje poshtë, që për shumë kohë i kemi lënë vetëm në këtë periudhë. Për jetës vërtetës, i kemi lënë vetëm. Shpërgjegjësi shumë e rëndë. Në njërë në debatet politike, ne dim të gjemë përgjegjësinë dhe të kata kolegët e tjerë që krijuan rithemelimin. Por ne kemi po aq përgjegjësi që lam vetëm një pjesë të madhe demokratësh, të cilët, siç u thash, në parimin e enëve komunikuese, nga pakicë, siç na quhen, shpresoj që shpejt të shkojmë drejt shumicës që do marrë vendime të rëndësishme për këtë vend dhe do ta shndroj Partinë Demokratike në një alternativë për qeverisjen e vendit. Faleminderit. Në emër të Indrit atëre. Indriti do të është ndërkohë edhe sekretari ligjor i Partisë Demokratike, do të shpjegojë në detaje çështjen e trupës të Këshillit Kombëtar dhe të kuorumit të sotëm të kësaj mbledhje të Këshillit Kombëtar.